Kuptova, vlad, kuptova. Si sua jeta, vlad, se që një bërë, me jetu mes në herë dhe të këshirë dhe të mirë, s'ke që një bërë, vlad. Pse dhe fërë, vlad, Fero? Pa, është më ka di maj madhë mos me dash venin tënë. Pa, jo është shumë e vërtet. Ashtë është, vlad. Amo, Fero, vlad, të lujmë. Se dojë kërë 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 kë Fero, të dua, fratelim, të dua, pse ki zemrë në put, thua ata që jënë të këqe, mi fut në burg, pse në thua ata që jënë të këqe, mi blu, Po, a e tash mi anis me menu, qka do të mi u bo atënve, do të edhe ma kesh. Pse, fratelim, me zonë venin në burg, pse, fratelim, të këqit, A kom me mirë, a kom mirë. E përshëndesëm edhe Fatme Reqicën, elaj është nga grupi Kumanova, elaj është, është nga përcijel, elaj. Përshëndetje. Eshtë në vërgë, e përshëndesëm atë. E përshëndes. Po, bitë gjitha, sen i masu të që më pëlqenë, Fabio, të ti, të Naseri edhe të Kejtë, ju, që ju njëfë, si patriota, si legjenda, më pëlqen se edhe pse jeni mbrapa grilav, apet e keni dhe me thonë lumëtërin edhe nuk javnin heq, dhe me thonë që jeni mbërga, vëdhe qysh? Va, kur e banë një gjamë me paramendim nuk tani, dhe me thonë e di, kur të bjetë diska që nuk e dojë, nuk e durojë dojë, atëherë nuk e hum kontrolin, va, banë shpojla që këtu përnese, diska e ke banë me paramendim dhe i ke ditë pëse që atë pretë, E kupton, nuk e qa me pasaj me bëhu puk. Se së ndryshoha si gjama, vëtëm veti t'i po të ciklet. Duhet me jetu, po të ramë gjungël, duhet mu përstat me zdo vend, duhet me vazhdu me jetu, të mërzitët një javë, dy javë, një mujë, duhet me vazhdu jetën dhe këtu. Yes. Maturi duhet, maturi durim. Sabër. Rëvin. I se loja. Oj, Rëvin. Po, Valit. Apo, fleta. E, për loja. Rëvin, me këtë ftyrën, Rëvin është e ka të përnos që po nasë bukuron këtë elementës. Je. Ma mërzitet ashe. E, bove. Pse, moj, pse moj ma këthy? Pse? Po, mos më quaj, ma mashtu. Pse më po ma dhe thënë, lej, oh, je. Du të thëj, një shalata kam thë. Unë e një rrjetë të rrë. Kam internet ditë shka mirë. Ej, Vali. Për e Fero nuk po internet. Spo kam connection mirë ditë shka. Yes. Hej, ju përshëndes, Fabio, Fero. Për dhe në. Shatel. Blok, blok, blok.